نستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بس بيقول المصاد إن شاء الله تعالى حديث أنس بن مالك رضي الله عنه. إتيني ترقون سفي أمير صلى الله عليه وسلم كثان لله أفرح بتوبة عبده المسلم من أحدكم سقط على بعيره وقد أضله بأرض فلات. متفق عليه. وفي رواية ابن مسلم قال لله أشد فرحا بتوبة عبده حين يتوب إليه من أحدكم كان على بعيره بأرض فلات فانفلتت منه وعليها طعامه وشرابه فأيس منه فأتى شجرة فاضطجع في ظلها وقد أيس من دابته أو من راحلته فبينما هو كذلك إذ هو بها قائمة عنده فقال من شدة الفرح اللهم أنت عبدي وأنا ربك أخطأ من شدة الفرح. أبو حمزة أنس بن مالك أنصاري شبطول محمد عليه الصلاة والسلام رجون سبيغامي صلى الله عليه وسلم كثان الله لرتوار قزوهت ما توبا أروبت تي ما شوم سستا كور دونيري بريوش جن دفين بابريت مزي ndërkohë që e ka humbur në një tokë të shkret. Këta hadithe shënon Bukhariu dhe Muslimi dy sahihat e tyre. Kemi një variant tjetër më të gjatë, të cilin e ka sjell Muslimi në sahihun e tij, të këtij hadithi, në cilin përmendet se Muhamedi alayhisalatu wassalam ka thënë: Allahu i lartësuar gëzohet me tobën e robit vet më shumë se sa gëzohet ndonjëri prej jush kur duke qenë me deve në një tokë të shkret i hum deveja me deve në një shkretir i hum deveja mbi deve ka ushqimin dhe pijen edhe ujin e kërkon për nuk e gjenë kështu i pret shpresat kthehet ulet në hijen e një peme edhe pret vdekjen. Duke qenë në këtë gjendje, papritmas shikon deven pram ti. E shikon në këmbë pram ti. Dhe nga gëzimi i madh, thot, o Allah, ti je robi im dhe unë jam zoti yt. Gabon nga gëzimi i madh. Ky hadith flet për gëzimin e madh që ka Allahu lartësuar me këthimin e robit të ti të gaji, me tobën që bën robit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë gëzim e ka ilustruar me një shembull, për të dhënë neve të kuptojmë se sa e madhe, se sa i madh është gëzimi Allahu të lartësuar kur robit të pendohet, kur robit kthehet tek Allahu lartësuar me tobë. Transmetuesi i këtij hadithi është Ebu Hamza Enes ibn Malik radhiyallahu anhu. Enes radhiyallahu anhu ka shoqëruar Muhammedin alayhi wasallam një kohë të gjatë. E ka shoqëruar 10 vite Muhammedin alayhi wasallam në Medinë. Vetë Enes radhiyallahu anhu ka treguar dhe ka thënë: "Qadima an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam al-Madinata wa ana ibn 10 sinin." ومات وأنا ابن 20 سنة وكانت أمهاتي يحثثنني على خدمة رسول الله صلى الله عليه وسلم فوت أنيس رضي الله عنه
I kam shërbyer Muhammed Aleyhisselatu Vesselam 10 vita. Kur vdiq pejgamberi sallallahu alaihi wasallam isha 20 vjeç. Nëna ime, thotë Anesi radhiyallahu anhu, më porositë gjithmonë dhe më nxiste gjithnjë që t'i shërbeja Muhammedit alaihi salatu wassalam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i vuri Anesit kunjen Ebu Hamza. Enesi radhiyallahu anhu tregon se kur mriti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, e çon nëna e tij tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe thot: "O i dërguar i Zotit, ky është Enesi, kam sjellë që të të shërbej ty. Bëj lutje për to." Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Allahumma ekthir malahu wa waladah." Tha: "O Allah, shtoja pasurinë dhe jepje shumë fëmijë." Dhe kështu Allahu lartuar i dha Enesit bollak të madh në pasuri. I dha dhe i numër të madh fëmijësh. Ajsa kur vdiq Enesi radhiyallahu anhu ka lënë 120 fëmijë, sikur se përmendet në disa transmetime. Enesi radhiyallahu anhu mori nderin e shërbimit ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Siç e përmendëm edhe pak më parë, nëna e tij çon tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe filloi të shërbente profetit sallallahu alaihi wasallam. Gjatë kësaj kohe, ai përfitoi shumë nga Muhamedi alaihi wasallam. Mësoi Kur'anin, mësoi hadithet nga Muhamedi alaihi wasallam, mësoi rregullat e fesë nga Muhamedi alaihi wasallam. Mësoj gjithashtu etikën, edukatën e muslimanët prej Muhammedit a.s. A i kishe mundësi që të hynte në shpinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ndërkoh që tjerët nuk e kishin të mundësi, sepse ishe shërbëtori Muhammedit a.s. dhe hynte aty ku nuk mund të hynin të tjerë, qëndronte aty ku nuk qëndronin dot të tjerë. Dhe për këtë arsye Enesi radhiyallahu anhu ka transmetuar hadithe që mbase nuk i kanë transmetuar shokët e tjerë të Muhamedit alayhi salatu wassalam. Enes ibn Malik radhiyallahu an e donte shumë Muhamedit alayhi salatu wassalam. Në ka treguar shumë rreth Muhamedit alayhi salatu wassalam. Ndër të tjera Enes radhiyallahu anhu ka thënë se nuk kam prekur dorë, nuk kam prekur mëndafsh më të butë se sa dora Muhammedit alayhi salatu wassalam. Dhe ka thënë nuk kam dije erë më të mirë se sa era e të dërguarit të Allahut Muhammedit alayhi salatu wassalam. Enesi radhiyallahu anhu na ka folur shumë dhe për sjelljen e Muhammedit alayhi salatu wassalam. Në hadith përmendet se Enes ibn Malik radhiyallahu anhu ka thënë: "Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahsana an-nasi khuluqa." Profeti sallallahu alaihi wasallam ishte njeriu me sjelljen më të mirë. Qala wa kana akhun li yuqalu lahu Abu Umair. Fa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yati ila baytina fa yaqulu lahu ya Abu Umair ma fa'ala al-Nughayr wa kana yani li naghr lahu yal'abu bih. قال فربما قال ربما حضر الصلاة وهو في بيتنا فيأمر بالبساط تحته فيكنس فينضح فيقوم يصلي فنقوم خلفه فيصلي بنا. ثوت أنيس رضي الله عنه فيا ميزة وسلم كان يريو مسيلا متميع ثوت نكيش من ممكنش أن يفلا تذوق النشبي ذا Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam vinte dhe luante me të. Edhe i thoshte: "Ja Eba Umair, ma fa'ala an-Nughayr?" O Eba Umair, çbëri zogu i vogël bilbili. Nughayr është bilbili. Se ky Ebu Umairi, ky djalë i vogël, i cili sa ishte nda nga çumshi i nënës, kishte një zog vogël, një bilbil me cilin luante. Dhe kur shikonte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thoshte: "Ja Eba Umair, ma fa'ala an-Nughayr?"
Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë njëri i thjesht, i sjellshëm, i përkëdhej të fëmijët, luante me fëmijët, dhe prandaj ka thënë këto fjalë edhe këtij fëmijës së vogël, vëllait e Enesit radhiyallahu anhu, ja Eba Umeir, ma fa'ala Nughayr. Ashej thjeshtësie, modestie që njeriu të luaj me fëmijët, të afrojë fëmijët, të përkëdhej fëmijët, ashtu sikur se ka bërë i dërguari Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Thotë Enesi radhiyallahu anhu, ndodhte thotë që në shtëpinë tonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam falte namaz. Vinte koha namazit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i jepte urdhër që të merrej hasra, të fshihej, të zbutej me ujë, të spërkatej me ujë, edhe pastaj çohej për të falë namaz, ne çoheshim pas tij edhe na prindte namaz sallallahu alaihi wasallam. Enesi radhiyallahu anhu duke fol gjithashtu për sjelljen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, sidomos për sjelljen e tij me shërbëtorët, thoshte: Kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ahsana an-nas khuluqa. Ma sami'tuhu li shay'in, ma qala li shay'in fa'altuhu. Lima fa'alta hadha? Aw li fima fa'alta kadha? Wala li shay'in lam af'alhu. Lima lam taf'al kadha? Thotë Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë njeriu me sjellje më të mirë. Nuk ka ndodhur ndonjëherë që të më thotë për diçka që e kisha bërë. Pse e bërë këtë gjë? Dhe as për diçka që nuk e kisha bërë. Pse nuk e ke bërë këtë gjë? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte shumë i mëshirshëm me shërbëtorë sallallahu alajhi wasallam. Kishte edhe mëshirë të madhe, ishte shumë i sjellshëm, shumë i komunikueshëm, ishte shumë i turpshëm. Megjithëse Enesi ishte shërbëtori Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk i ka thënë atij asnjëherë për diçka që e kishte bërë, pse e bëre këtë punë. Për diçka që nuk e kishte bërë, pse nuk e bëre këtë punë. Ne kemi nevojë shumë të përfitojmë nga kjo sjellje e madhe e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam në komunikimin tonë me njerëzit e familjes, në komunikimin tonë me fëmijët tan, në komunikimin tonë me njëri tjetrin, me punëtorët, me bashkëpunëtorët, me ortakët e kështu me radhë. Por kemi nevojë që të përmirësojmë komunikimin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte shumë i komunikueshëm me njerëzit, shumë i mëshirshëm, shumë i butë sallallahu alaihi wasallam. Është e vështirë që njeriu të sillet i mëshirshëm me njerëzit që i kanë nën varësi. Ndoshta njeriu tregon modesti, thjeshtësi, butësi me njerëzit që nuk i kanë varësi, për interesat caktuar, apo për të treguar i sjellshëm e kështu me radhë. Por treguesi i sjelljes mirë, i mëshirës dhe i butësisë tamam siç duhet, është butësia dhe mëshira me ata që i kanë në varësi. Kur një drejtues mëshiron varësit e tij, një krye familjar mëshiron njerëzit e familjes, një punëdhënës mëshiron punëtorët, shërbëtorët, kjo të regonë sa i me të vërtet ka sjellje të lartë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka dhënë shembulli më të lartë në të drejtim, siç e përmendëm, sepse asnjëherë nuk i ka thënë Enes ibn Malik radhiyallahu anhu për diçka që i kishte bërë, pse se ke bërë këtë punë, apo për diçka që se kishte bërë, pse nuk e ke bërë këtë gjë. Enes radhiyallahu anhu gjithashtu thotë: Kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ahsana an-nas khuluqa. وقد أرسلني لحاجة فقلت لا أذهب وفي نفسي أن أذهب لحاجة النبي صلى الله عليه وسلم قال فخرجت حتى مررت على صبيان بالسوق يلعبون فقبض النبي صلى الله عليه وسلم بقفايا من ورائي فنظرت إليه فإذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم يضحك فقال يا أنيس أذهبت حيث أمرتك قلت يا رسول الله نعم أنا أذهب ثوت أنيس رضي الله عنه في يوم الظلام يشان يريو مسيالي متمير شو هي برسيالي نمير صلى الله عليه وسلم نهير ثوت مدرقوي برتي مباروار نيبون فتون ثاش نوك شوي بور اكيشا نيت كتشكويا ذا Thot, dal, kaloj në tret dhe shikoj disa fëmi që po luanin. Edhe, filluat të luaja me ta.
kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më vjen nga pas, më shtrëngon nga qafa, ktheva kokën dhe shikoj. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam filloi të qeshte dhe më tha: "O Unejs." Unejs është zvoglim i fjalës Enes. Enes është emri i Enesit radhiyallahu anhu. Për zvoglim pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thirrë: "Ja Unejs, o Unejs." A shkove dhe më mbarove punën për cilin të urdhërova? Enesi radhiyallahu anhu tha: "O dërguar i Zotit, po, kam përshkuar." Pra Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk e qortoi, nuk i foli ashpër, as nuk i gjujti. Megjithëse Enesi radhiyallahu anhu kishte nisur për të kryer një punë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe kishte hyrë me lualtur me fëmijë. Mund ndodh që fëmia të mos e kryej një punë. Enesi radhiyallahu anhu gjithashtu tregon: كان الرجل إذا استقبل النبي صلى الله عليه وسلم فصافحه كان النبي صلى الله عليه وسلم لا ينزع يده منه حتى يكون هو ينزع أو هو ينزع يده فقط kur takoi pejgamberi صلى الله عليه وسلم me ndonjë burr dhe i jepte dorën, pejgamberi صلى الله عليه وسلم nuk e tërhiqte dorën derisa të ishte ai burri, të ishte ai i pari që do ta hiqte dorën, do të shtrëngonte dorën dhe e mbante derisa të ishte ai i pari që ndërkohë shtrëngonte dorën. Se dhënia e dorës dhe shtrëngimi i dorës është shej dashurie, është shej afrimiteti. E prandaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e jepte dorën edhe nuk e tërhiqte dorën derisa ta tërhiqte ai tjetri që takoi me Muhamedit alayhi sallatu wasalam. Qala wa kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam la yasrifu wajhahu hatta yakuna huwa alladhi yasrifu wajha. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk gjithashtu kur takonte me një njeri, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e shikonte në fytyrë dhe nuk e hiqte fytyrën në anën tjetër derisa të ishte bashkëbiseduesi me Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Apo ai që takohej me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam ta hiqte fytyrën i parë. Shenjë mirësjellje është që njeriu kur takohet me njëri, takohet me dorë, e shikon sy, i drejtohet me fytyrë, e shikon me fytyrë të qeshur, të çelur dhe e mirë është që mos e largosh fytyrën prej tij derisa ai të largohet apo domethënë ta heqë fytyrën në anën tjetër. Se kështu ka vepruar i dërguari i Zotit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe kjo është shenjë mirësjellje. Sepse kur njeriu takohet me dikë të fytyrën e ma në krahun tjetër, kjo nuk është shenjë e mirë. Nuk tregon mirësjellje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë shumë i thjeshtë. Bukhari dhe Muslimi shënojnë dy sahihat e tyre nga Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, i cili ka thënë: "In kanat al-amatu min ima'i al-Madina, la ta'khudhu bi yadi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, fa tantaliqu bihi haythu sha'at." Thotë ndoshta vinte një vajzë, një shërbëtore për shërbëtorëve të Medinës, e merrte për dorën Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe e çonte ku të dëshironte. Domethënë një vajzë e vogël, e kapte për dorën Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe e çonte aty ku dëshironte për të mbaruar një punë, për të kryer një nevojë, apo për një hall që kishte familja e saj, dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk nguronte që shkonte pas saj. Edhe pse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është i dërguar i Allahut, është njeriu më i mirë, është zotëri i bijve të Ademit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është i dashur i Allahut, miku i ngushtë i Allahut, ishte i pari musliman, ishte kryetari i shtetit islam, komandanti i luftrave sallallahu alajhi wasallam. Sahabët gëzonin respekt madh për ta. Megjithatë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tregonte kaq shumë thirrësi, saqë një vajzë për vajzave të Medinës e kapte për dorë dhe e çonte ku dëshironte. Dhe i mbaronte për të mbaruar punën Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, për të kryer ndonjë punë apo ndonjë hallë që mund të kishte. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte dhuruesi i madh, ishte shumë bujar sallallahu alajhi wasallam. Nuk rezervonte gjën që njerëzit pranonin Islamin. Enesi radhiyallahu anhu tregon: ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا على الاسلام الا اعطاه. Nuk i është kërkuar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam diçka që njerëzit pranojnë Islamin veç se e ka dhënë. Kur shikon se dikush mund pranojnë Islamin, mund të afronte zemrën e dikujt, mund t'ia fitonte zemrën duke dhënë pasuri, pejgamberi do të thonë jepte dhe nuk rezervonte pasurinë sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka njëri më bujar, më zemërgjen, më shpirt mirë se sa i dërguar e Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Thot, vjen një burr, qale ja'ahu rajulun, fa'atahu ghanaman
بين جبلين قال فرجع إلى قومه فقال يا قوم أسلموا فإن محمدا يعطي عطاء من لا يخشى الفقر. Thot një herë vjen një burr tek Muhamedi alayhi wasallam duke që kërkonte diçka. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kishte shpresë se ky njeriu do pranonte Islamin. Dhe prandaj i dha, dhe ky ishte i pari fisit vet. Dhe i dha bakti ajsa, domethënë sa zinte një lugin mes dy kodrave. Një numër të madh baktish, ndoshta një tufë ose më shumë. Tha i mori gjitha baktit, shkon tek fisi i vet dhe thot: "O fisi im, pranoni Islamin." Se Muhamedi a.s. jep në një mënyrë që dëshmonë se ai nuk e ka frikë varfërin. Në një hadith përmendet se Muhamedi a.s. nuk rezervon të gjanë për të nesërmen. Kanë në nebiju s.a.s. la jetë dëkhiru shejë në gëdim. Nuk rezervon të Muhamedi a.s. diçka për të nesërmen. Po të vërej gjendjen tonë. A hargjojnë në sa duhet që njësit e fisit kapen për fejnë, të mësojnë fejnë islamën, për gjithë janë që ne kemi shumë mangësinit të drejtje. Ndoshta bën një dhuratë, me një farëndime, vllai prej gjallë për shemb, nëse nuk fal namaz mund të fillojë namazin. Nëse nuk fal xhuman mund të fal xhuman. Nëse nuk fal baram mund të fal baram. Daja, xhaxhaj, kushurire kështu me radhë, nëse do të gjendesh pranë në një hall, në një nevojë, ai do të kujtohet. Dhe kjo do të shërbej që të afrohet në fenë islame. Pranoj islamit, të falë namaz dhe këshu më rap. Dhe jamë i sotarim nuk rezervon të gjanë që njërzit pranojnë në fenë islamit. Prandaj, përpishemi të shpenzojmë. Shpenzojmë për të afruar njërzit në fenë e Zotit, subhanahu wa ta'ala. E nëjse rëdhe Allahu anhu ka të reguar edhe mjaftë gjërat të tjera. Dhe jamë i sotarim shkon të shpesh në shpinë e Enesit, në shpinë e Ummu Sulejmit. Ummu Sulejmit ka qenë nëna e Enesit, radhiyallahu anhu. Enesi është rrit jetim, sepse faktikisht Ummu Sulejmit ka pranuar Islamin para se Muhamedi alayhis salam të mbrinte në Medinë. Kjo Ummu Sulejmit është Rumaysa bintu Melhan, të cilin Muhamedi alayhis salam e ka përgëzuar për xhenet. Ka thënë dakhaltul janna. Fa idha ana bi Rumaysa binti Melham imraatu Ebi Talha. Thot Muhammed s.a.w. në hadith që shënon Bukhariu në sahihun e ti, kam hynë gjenet, thot, edhe pash aty Rumaysan bijen e Melhanit, gruan e Ebi Talhas. Thot, dhe thot, pra në këta hadith përmen se ajo është përbanuve gjenet, pra jo Muhammed s.a.w. ka përgëzuar për gjenet. Ajo pranoi Islamin para se Muhammed s.a.s. më bërinte në Medina. Burri i saj nuk e kishe pranua Islamin dhe kërkonte për saj që t'ishte dorë nga Islami. Por vdes burri dhe Enesi mbeti jetim. Nana e ushqeu me Islam, e rriti me Islam dhe imson të ati shahadetin dhe regullet e Islamit para se Muhammed s.a.s. të rrinte në Medina. E ushqente me dashuri për Muhammed s.a.s. Kur mrin Muhamedi a.s. në Medinë, menjëherë çon tek Muhamedi a.s. dhe me të vërtetë ishte një zgjedhje madhështore. E çoi tek mësuesi njerëzish që mësonte prej tij. Dhe kështu Enesi radhiyallahu anhu u bë një prej njerëzve më të ditur, një prej transmetuesve të mëdhej të haditheve të Muhamedit alayhi salatu wassalam. E ku ti gjejmë ato nëna të cilat tregojnë këtë interesim kaq të madh për fëmijët e tyre? Ti çojnë me tep, ti çojnë xhami, ti çojnë për të mësuar Kur'an për mendesh, për të mësuar hadithe, për të mësuar rregullat e Islamit. Të tregojnë interes që të mësojnë rregullat e Islamit, Kur'anin për mendesh dhe hadithe të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam e gjuhën arabe më shumë se sa të mësojnë njohurit në shkollat publike të përgjithshme. Pra, Enesi radhiyallahu anhu ka treguar shumë gjëra të cilat kanë ndodhur në shtëpinë e vet. Një herë thotë Enesi radhiyallahu anhu shkon Muhamedi alayhi salam në shtëpinë e tyre dhe bie për fjetër gjumë, në shtëpinë e Ummu Sulejmit. Flej gjumë në kohën e drekës sallallahu alaihi wasallam dhe bëhet me djersë, se ishte vallë. Ndërkaq Ummu Sulejmi radhiyallahu anha, nëna e Enesit, merr një enë, një karura, domethënë një pagure,
dhe filloi të mbledhë djesën e Muhamedit ose për ta futur aty. Muhamedi ose më thot: "Ma hadha alladhi tasna'ina ya Umm Sulaym?" Ç'është kjo që po bën Umm Sulaym? Ai u tha: "O i dërguar i Allahut, hadha 'araquka naj'aluhu fi tibina, innahu min atyab at-tib." Sa i dërguar i Zotit, po e marr të djesën tënde dhe po e vendos në erën e mirë që kemi, sepse djersa jote këndbon erë të mirë, është prej erës më të mirë. Enesi radhiyallahu anhu ka treguar se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë njeriu me sjellje më të mirë, njeriu më bujar dhe njeriu më trim. Dhe tregon një rast të guximit të trimërisë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Thot: "U djua një herë një zën në Medinë, një zën e tmerrshëm, prej cilë do tremën njerëzit. Edhe nisën njerëzit drejt zërit, por e gjenë për e vëzën duke u këthyër, hipur në kalin e Ebu Talhas. Dhe tha: Lentu ra'u, tha mosu tremni, mosu tremni, se nuk ka gjanë, tha profeti sallallahu alaihi wasallam. Isha unë edhe u këtheva. Edhe pasaj të regonë dhe për kalin e Butalhas, e kështë barë kalin pashal, edhe shpatën për e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kishen qafë, edhe po këthehej. Kjo të regonë trimërinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Se njëzë mund të mendonin se i mos ishën do një armika, po ka ndodhë dhe diçka. Të parët e shteteve sot kanë kortezh, kanë roje, kanë oficere që i rrethojnë, edhe kanë frikë të madhe. Nësa profetit sallallahu alaihi wasallam, jo vetëm që nuk ishe roje, por kur ndodhte diçka, ishte i pari. Dhe para njerëzve, për të parë se çfarë ka ndodhur. Sallallahu alaihi wasallam nuk ka pas trim më të madh se sa i dërguar i Muhamedi alaihi salatu wassalam. Enes ibn Malik radhiyallahu anhu na ka treguar dhe një hadith i cili për ne ka një domethënie shumë të madhe. Njeriu do të jetë me atë që ka dash. Në botën tjetër njeriu do të jetë me atë që ka dash. Thotë Enesi radhiyallahu anhu, vjen një burr tek Muhamedi alayhi salam dhe thotë: "Ja Rasulullah, me të sa?" Tha i dërguar Zoti: "Kur do bëhet kiameti?" Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thotë: "Ma a'dadta laha?" Çfarë ke përgatitur ti për kiametin? Qala: "Ya Rasulullah, ma a'dadtu laha min kathiri salatin wala siyamin wala sadaqa, walakinni uhibbu Allah wa rasulahu." Tha o i dërguar i Zotit, unë nuk kam përgatitur shumë namaz, agjërim dhe sadaka, por unë kam dashuri për Allah dhe të dërguarin e tij. Muhamedi alayhi salam tha: "Ente el mar'u ma men ahabba." Tha ti do të jesh me atë që do, se njeriu do të jetë me atë që ka dash. Thotë Ali radhiyallahu anhu: "Fama farihna bi shay'in." فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحبه قال فأنا أحب النبي صلى الله عليه وسلم وأحب أبا بكر وعمر وإن لم أعمل بمثل أعمالهم فبحبي إياهم أرجو أن أكون معهم كثن النساء رضي الله عنه ننو كم يكزور مديشكا مشهوم سسا Me thënien e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pra pas Islamit nuk ka gëzuar gjë tjetër më shumë se sa thënia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, njeriu do të jetë me atë që e do. Thot un e dua Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, e dua Ebu Bekrin dhe e dua Umerin. Edhe pse nuk kam bërë punë sa ata, un shpresoj që për dashurinë që kam për ta, për shkak dashurisë që kam për ta, të jem me ta në botën tjetër. Njeriu do të jetë me ata që i do. Po kush e don Muhamedit sallallahu alaihi wasallam e ndjek sunetin e tij. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka bër lutje për Enes ibn Malikin radhiyallahu anhu. Kemi hadithin e sakt, të cilin tregon vetë Enes radhiyallahu anhu, thotë: "Da li an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala: Allahumma akthir malahu wa waladahu wa atil hayatahu." Profetit sallallahu alaihi wasallam bëri lutje për mua dhe tha: "O Allah, shtoja pasurin, i jepi shumë fëmijë dhe jepi jetë gjatësi." Thotë Enes radhiyallahu anhu: "Inna mali lakathir. Wa inna
ولدي وإنه ولد من ولدي وإن أولادي من صلبي لا يعدون ستة ومائة. Këthënë e nesja radhi Allah fa'an. Thot, Pejgamberi sa sallam bëri këtë lutje për mua. Tha, o Allah, shtoja pasurin, jepi shumë fëmij dhe jepi jetësi. Dhe kështu Zoti më dha pasuri të madhe, thot. Më dha edhe shumë fëmij. Thot, kanë lindur, gjithsej, thot, prej fëmijë, më kanë lindur fëmijë, do të thonë kam pas fëmijë gjithsej, thot. Unë, por edhe fëmijët e fëmijëve të mi, thot, janë bërë më shumë se 100. E nëse radhiyallahu anhu tregon se vreshti i tij jepte rrush 2 herë në vit. Ndryshe nga vreshtat e të tjerëve. E nëse radhiyallahu anhu tregon se një herë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kishte shkuar në shtëpinë e tyre. Dhe Ummu Sulejmi, nëna e Enesit, ishte nxjerr një shport me hurma arabie dhe një shakull me dhjam për t'i dhënë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që të hanë, për t'i dhënë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam diçka që të hante. Por pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha: "A'idu tamrakum ila wi'a'i wa samnakum ila siqa'i fa inni sa'ima." Tha, ktheheni hurmat vendoseni në enën e tyre. Dhjamin vendoseni në shakullin apo kacekun e lëkurës, sepse thot unë jam agjërues. Pastaj Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot: "Bëri lutje për njerëzit e familjes." Ummu Sulejmi tha: "O i dërguar i Zotit, un kam diçka, një kërkesë veçantë. Bën lutje për shërbëtorin tënd, për Enesin." Atëherë Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot: "Nuk la gjë për mirësive të dunjës dhe të ahiretit, vetëm bëri lutje për mua." Tha: "Allahumma ekthir malahu wa waladah wa barik lahu fi." Tha: "O Allah, shtoja pasurin, jepi shumë fëmi dhe jepi bereqet, begati." Thot, unë thot kam shumë pasuri. Dhe thot, Allahu lartësuar më dhaj numër të madh fëmijësh. Ai sa thot më ka treguar vajza ime Umejna se kur ka ardhur Haxhaxhi në Basra, prej fëmijëve të mi janë varrosur 129. Kishin vdekur, pa llogaritur sa kishin gjallë atje. Kur vdiq, kohës kur erdhi Haxhaxhi në Basra. Radiyallahu anhu. Sipas një transmetimi tjetër, përmendet se Enes radiyallahu anhu ka thënë: "Pejgamberi do të thonë shkon në shtëpinë e tyre, çohet për të falë namaz." Thotë: "Në shtëpi ishte vetëm Ummu Sulejmi dhe gjithashtu Ummu Haram, hala ose tezja e Enesit radhiyallahu anhu." Pejgamberi do të thonë çohet për të falë namaz. Enesin e kam mbajtur në të djathtën, ndërsa dy gratë falen pas Muhamedit alayhi salatu wassalam. Dhe këtu profeti sallallahu alaihi wasallam bëri lutje për Enes ibn Malikin radhiyallahu anhu. Enes radhiyallahu anhu është hidhruar shumë me ndarjen nga Muhamedi alayhi salatu wassalam. Siç e përmenda edhe pak më parë, kur ndroi jetë Muhamedi alayhi salatu wassalam, Enesi kishte mbush 20 vjeç. Thotë Enes radhiyallahu anhu: "Kur mbriti pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Medinë, u ndriçua çdo gjë në Medinë. Ndërsa kur ndroi jetë Muhamedi alayhi salatu wassalam, u errësua gjithçka." Sahabët u hidhruan shumë me vdekjen e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Ai sa si shtregohet, kur hap lajmi i vdekjes Muhamedit alayhi salatu wassalam, disa prej tyre ranë tokë edhe nuk qoheshin dot në këmbë. Disa dhe ju lidh goja, nuk në gjirin do të asë një fjarë nga hidhrimi, piklimi i madhë. Kash i rënd, po erdi lajmë i vdekës Muhammed a.s. Disa u hutuan dhe filluan të flasin për qartë. Din që atë thoshin. Pra ishin momente shumë delikate, shumë vështira për shokët e Muhammedit a.s.
Fatimia radhiyallahu anha shkon tek Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ndërkohë që ai ishte në smundjen e vdekjes dhe vuante nga smundja dhe thot wa karba abata, thot e mira unë, sa e madhe është dhimbja, sa shumë po vuan për smundjes, për dhimbjes, babai im. Profeti sallallahu alaihi wasallam i thot la karba ala abiki ba'da al-yawm, pas sa dite babai jot nuk do të ketë më dhimbje dhe nuk do të ketë më mundim. Pas i vdiq profeti sallallahu alaihi wasallam, thot Anesi radhiyallahu anhu, vjen Fatimia bija e tij dhe thot wa abata ajaba rabban da'a wa abata Gjennetul Firdausi me wa wa e beta ila Gjibrilën e na. Thot do më thënë shprejte keqardje hidhrimin e saj me vdekin e profetit sallallahu alaihi wasallam, duke thënë se babaim ju përgjigjë Allah dhe rrëcuar, babaim ka shkuar në gjennetin e lartë dhe lajmin e vdekis babait thot ne ja dërgojmë Gjibrilit alayhi salatu wassalam. Pasi e varrosën Muhammedin alayhi salatu wassalam, Fatimi e thotë Anesit radhiyallahu anhu, ja Enes, e tabet enfusukum en tahthu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam et turab, tha o Enes, e si pranuat që si u alejuan zemrat që të hidhin dhe mbi trupin e Muhammedit alayhi salatu wassalam, kur mbuluat Muhammedin alayhi salatu wassalam dhe varroset. Pa dyshim që sahabët kishin pikëllime të madhe kur ndarën nga Muhammedi sallallahu alayhi wasallam, kur varrosën Muhammedin sallallahu alayhi wasallam, po kjo ishin domosdoshmëri. Varrosja e Muhammedit sallallahu alayhi wasallam ishte një detyrë sallallahu alayhi wasallam. Enesi radhiyallahu anhu thot kur varrosëm Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe mbaruam punën e varrimit të tij, thot ne i mohuam ato zemrat tona. Domethën ndjeheshim shumë të pikëlluar. Enesi radhiyallahu anhu bënte shumë ibadet. Ebu Hurajra radhiyallahu anhu thot nuk kam pa njëri që e ka fal namazin në mënyrë më të ngjashme me Muhammedin alayhi salatu wasalam se sa Enes ibn Malik radhiyallahu anhu. Pra e falte namazin tamam si Muhammedi alayhi salatu wasalam. Prandaj Ebu Hurajra ka dëshmuar se Enes ibn Malik e falte namazin tamam ngjashëm me Muhammedin alayhi salatu wasalam. Enes ibn Sirin thot nuk kam pa njëri që e bënte namazin më të plot kur ishin në vendin e vet dhe në udhtim se sa Enes ibn Malik radhiyallahu anhu. Enes ibn Malik qohej për të falur namaz derisa i gjakoseshin këmbët. Kur mbaronte një hatme të Kuranit, mblidhte njerëzit e familjes dhe bënte lutje radhiyallahu anhu. Kjo përmendet transmetim, po nuk dihet se sa i sakt është këtë transmitim. Allahu i lartësuar i ka dhënë edhe kramete Enesit radhiyallahu anhu. Thabit el-Bunaniu radhiyallahu anhu të regon e thot vjen punëtori Enesit radhiyallahu anhu dhe thot se toka thot janë tha se nuk ka rishë shiu, ishe kohë vere. Atëherë Enesit radhiyallahu anhu dhe shkon të toka vet dhe bën luti Allahu i lartësuar. Kështu doli një re dhe u përhap, filloi binte shi dhe ka rënë shi vetëm në tokën e Enes ibn Malik radhiyallahu anhu. Dhe Hebiu ka thënë se ky keramet ka dy senede dhe është keramet i sakt. Allahu lartësuar ja ka bërë këtë nderim Enes ibn Malikut radhiyallahu anhu.
Sa është numri i haditheve që ka transmituar Enes ibn Malik nga Muhammedi a.s. Në libret e hadithit janë shnuar 2286 hadithe të cilat Enes ibn Malik radhiyallahu an i sjell nga i dërguar i ynë Muhammedi alayhi salatu wassalam. Enes radhiyallahu an ka ndruar jetë në vitin 93 të Hijretit në Basra. Është një ndër sahabët që ka jetuar gjatë, i ka kaluar 100 vite. Domethënë mosha e tij kur ka vdekur ka qenë më se 100 vite. Kënaqësia e Allahut dhe rrugë qofë mbi ta. Enes ibn Malik mori ndërimin e shërbimit ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, arriti nderin e marrjes së dijes dhe përhapjes së dijes. Enes ibn Malik radhiyallahu an ka marrë pjesë me profetin sallallahu alaihi wasallam në disa lufta. Enes ibn Malik radhiyallahu anhu është njëri që Allahu i bëri i dha bereqet dhe begatin, pasuri dhe në fëmi. Dhe Enes ibn Malik radhiyallahu anhu do t'jetë për banorëve të xhenetit, sepse ai i ka shërbyer Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, i ka dhënë besën Muhammedit sallallahu alaihi wasallam në pemë në Hudejbije, dhe gjithë ato cilët i dhanë besën Muhammedit sallallahu alaihi wasallam do t'jetë për banorëve të xhenetit, nuk kanë për të hyrë në zjarrin e xhehenemit. Allahu i lartësuar që ta bashkoj me këtë njeri në botën tjetër. Enesi është shembull marrjen e dijes dhe në përhapjen e saj, në sjelljen e mirë, radhiyallahu anhu. Tani le të kthehemi shpjegimit të hadithit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka folur në këtë hadith për gëzimin e madh të Allahut të lartësuar kur robi kthehet tek Zoti me tobe. Kur njeriu heq dorë nga gjuna, vendos për të mos e bërë më, piklohet për gjunan që ka bërë, kthehet me tobe për atë që Allahu i lartësuar, se kjo është tobja, Allahu gëzohet shumë. Gëzimi i Allahut të lartësuar kur robi bën tobe është më i madh se sa gëzimi i njeriu që në një tokë të shkretë, në një shkretir, e humb kafshën me cilën ka ujin, pushimin, i pret shpresat edhe pret vdekjen, duret në i pemë edhe pret vdekjen. Se s'ka ujë, nuk ka ushqim. Dhe duke pritur kështu, pa prit mazi, shikon devet te koka, gëzohet shumë. Imaginoni çfarë gëzimi ka ky njeri, që pasi i pret shpresën, i vin shkaqet e jetës, mjetet e jetesës. Gëzimi i tij është shumë i madh, është i pa imagjinueshëm. Allahu i lartësuar gëzohet më shumë me robin kur bën tobe, kur kthehet tek Allahu subhanahu wa taala. Gëzimi është një prej cilësive të Allahut, e cila nuk është ngjashme me gëzimin e njerëzit, por ne pohojmë si cilësi të Allahut të lartësuar, ashtu sikur sa përmendet në hadithet e vërteta. E dyta, ky hadith na nxit që të bëjmë tobe tek Allahu i lartësuar, përderisa Allahu gëzohet aq shumë me tobën e robit, atëherë pse të mos pendohemi? Pse të mos bëjmë tobe, e të kthehemi tek Allahu i lartësuar, të heqim dorë nga gjunahet? Ky hadith tregon dhe për faktin se njeriu mundet që gabimisht të bjerë një fjalë kufri. Një për kënë dhe thotë se bëhen që afirë dhe del nga feja islame. E omi të sëllëm ka dhenë shembullin e këtij burri i cili ku gjeti deve, gaboi nga gëzimi i madh dhe tha: Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Tha: O Allah, ti je robi im dhe unë jam zoti yt. Gaboi nga gëzimi i madh. Njeriu mund gaboj nga gëzimi i madh, nga hidhrimi i madh, anevrikosja e madhe. Dhe në vetë që thot një fjalë tjetër. Dhe kur ja kujton i thuaj që the kështu, thot: Nuk se kam thënë ashtu. Pra gabon. Atëherë gabimisht njeriu mund të shprehë një fjalë kufri. Por kjo nuk do të thotë që del nga feja. Prandaj nuk duhet të nxitohemi ta nxjerrim njeriu nga feja, se mund të ketë ndonjë pengesë. Ktu është fjala për njerëzit e kiblës tonë, që janë drejtuar nga kibla jonë, që i përkasin ummetit tonë, për muslimanët. Nëse një njeri është drejtuar nga kibla jonë, i përket ummetit tonë, pra është prej radhëve të muslimanëve, nuk duhet të nxitohemi ta nxjerrim nga feja, qoftë edhe nëse konstatojmë te ky njeri një vepër kufri apo një fjalë kufri.
derisa të verifikojmë plotësimin e kushteve të tekfirit, të cilësimit të tij si kafir dhe mënjanimin e pengesave të tekfirit, sepse ndoshta mund ketë ndonjë pengesë. Në këtë hadith përmendet një nga pengesat e tekfirit që është gabimi, kur njeriu gabon. Po ka dhe pengesa tjera, për shembull siç është padituria, ndoshta njeriu nga padituria mund bjerë në një fjalë kufri. Profeti sallallahu alaihi wasallam kthehet, ishte në Medinë dhe një vajzë thot: "U fina nabiun ya'lamu ma fi ghadin." Mes nesh është edhe një pejgamber që di se çfarë ndodh do bëhet të nesërmen, çfarë ndodh të nesërmen. Domethënë di ghaibin. Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha: "Leri këtë fjalë, do thuhet që thoshe para saj." Pse i tha leri këtë fjalë? Sepse janë të dënueshme, janë këto fjalë janë kufër. Mirë po, profetë ose nuk e bërë atë qafire, sepse ajo nuk e dinte që këto fjalë janë kufër. Kemi dhe mjaft argumente në shëriat të cilat dëshmojnë për to. Edhe imitimi, ndoshta dikush është edhe interpretimi, më falni, interpretimi. Njëriu mund të interpretojnë një cilësi të Zotit, apo mund të interpretojnë një të vërtet për të vërtetave të Islamit. Për shembull, nëse njeriu mohon një cilësi të Allahut me interpretim, siç është lartësia e Allahut mbi krijesat, kjo nuk do të thotë se ky njeriu doli nga feja. Sepse interpretimi është pengesë. Ai nuk ka për qëllim përgjegjësimin e Allahut dhe të dërguarit të tij. Nëse ka për qëllim përgjegjësimin e Allahut dhe të dërguarit të tij, atëherë del nga feja. Por ama nëse gabimisht me interpretim, mohon një cilësi të Allahut të lartësuar, ky njeriu nuk quhet kafir. Edhe ata cilët e imitojnë atë, nuk quhen qafira, ka plot musliman në botën islame, të cilët mohojnë lartësinë e Allahut, ose mohojnë lartësinë e Zotit subhanahu wa ta'ala, ose mohojnë cilësi të tjera. Ka edhe shumë njerëz të cilët imitojnë njerëz që mbahen të ditur, edhe thonë se Allahu i lartësuar është kudo, apo se Allahu nuk është në lartësi. Thënia se Allahu nuk është në lartësi është kufër, është mohimi një cilësie të Allahu të lartësuar. Por ne nuk zitohemi të cilësojmë të njërës qafira, sepse mund ketë një pengesë të firit. Për këtë arsye, dietarët e ummetit nuk i kam bërë qafira Mu'tazilet, Esharit, Kaderit, edhe një pjesë të xehmive, edhe pse ata kanë mohuar cilësitë e Allahut të lartësuar. Arsyeja pse nuk i kanë bërë qafira është se ata kishin mbëdyshje, kishin paqartësi. Këtë gjë e kanë bërë me interpretim. Edhe detyrimi me forcë është një prej pengesave të tekfirit. Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu detyrohet nga i dhujtarët që të lëjnë fenë islame, pra të shpreh fjalë kufri, deklarojnë se ka lënë Islamin dhe flas kundra Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në tortura e sipër i thot të fjalë dhe shkon te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam pikëlluar. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i tha: "Nëse përsëri të torturojnë, thuaj prapë të fjalë, përderisa zemrën e ketë qetë në iman, në besim." Allahu lartuar në lidhje me këtë, për shkak të kësaj ngjarje, shpalli ajetin e Kuranit: "Men kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, walakin man sharaha bil kufri sadra fa 'alayhim ghadabun min Allah wa lahum 'adhabun 'azim." Kush bën kufër pas imanit, përveç atij që detyrohet me forcë, ndërkohë që zemrën e ka qetë në besim, kjo nuk quhet kafir, nuk del nga feja, por fjala është për ata të cilët bëjnë kufër me zemër të hapur. Thotë Allahu lecuar në këtë ajet Kuranit. Ata do të marrin zemrimin e Allahut edhe do të përfundojnë në dënimin e madh. Atëherë ka pengesat të kfirin. Duhet plotësohen kushtet e kfirit dhe të evitohen pengesat për cilësuar qafir. Një njëri të kibles tonë, njëri që drejtohet në kibla unë që përket ummetit tonë. Këto rregullat të kfirit që përmenda nuk kanë bëjnë me jo muslimant. Se ka njerëz të cilët, kur flasim ne për rregullat e tekfirit,
ha mendojnë se ne nuk i bëjmë qafire krishterët dhe qifutët, apo jo muslimanët. Kjo është gënjeshtër. Dhe ky ha mendësim është krejt pa vend. Rregullat e tekfijet kanë bëjmë vetëm me ymetin tonë, vetëm me muslimanët, me njerëzit e kibles tonë. Për këta ne nuk nxitohemi të i bëjmë qafire deri sa të verifikojmë, sa plotësohen kushtet apo jo, a ka ndonjë pengesë apo jo. Ndërsa jo muslimanët, ata që nuk janë të ymetit tonë, i bëjmë qafira krejtësisht. Qifutët, krishterët, ateistët, komunistët, gjithë njerëzit e feve tjera, edhe njerëzit pa fe, të gjithë i quajmë qafira pa përjashtim. Madje ai që nuk i bëjmë qafira, ata është qafir. Rregullat e tekfirit për të cilat ne flasim dhe i theksojmë gjithmonë, e rithekësojmë, kanë bëjnë me njerëzit që i përkasin ymetit tonë. Nuk është as pak shenjë devotshmërie, diturie dhe pjekurie që njeriu të flasë për njerëz të kibles tonë dhe të nxjerrë nga feja pa verifikimin e kushteve, plotësimit kushteve dhe pa verifikuar se ka ndonjë pengesë apo jo. Kjo të regon mungesë devotshmërie, të regon rëmbim. Muhammed a.s. ka thënë një hadith, idha kale rëgjullu li akhihi ja kafir, faqad ba'a biha ahaduhuma. Nëse njëri ju i thot, vëllai ti o qafir, kjo do t'i kthehet njëri për kryet dyve. Ose vëllai ti, jehlul kibles, i kibles o qafir, ose gjunahin dhe pasojin e etiketimin si musliman si qafir, ka për ta marrë ky njëri, që pa drejtësisht ka akuzuar vëllain e ti si qafir. Pra çështja nuk është e lehtë. Leonid Osman ka bërë paralajmërim se mund të ketë njerëz të cilë nxitohen dhe quajnë vëllezërit musliman qafira. Dhe faktikisht këto nxitime kanë lidhur me kohën e sahabëve. Nga fundi i kohës së sahabëve dolën Kharibi, Khawarijët dhe bën qafira, bën muslimanët qafira. Edhe në kohën tonë ka njerëz të cilët kanë bërë punë që nuk janë kufër, kanë bërë kufër. Tamam siç bën Khawarijët në kohën e sahabëve. Po përmend disa prej tyre. Hapjen e padis në për gjykatat laike në kushtet e vendeve tona e kanë qujtë kufër që nxjerr nga feja. Më kanë tregoj një hoxh, kishte taku një vëlla musliman në një vend të Evropës. Kishte debatu me një hoxh në Kosovë, një hoxh nga Maqedonia, një xhahil, një hoxh nga Maqedonia në Kosovë. Edhe kishin bërë debat. Ky hoxha i Maqedonisë thoshte se hapja e padis gjyqësore në gjykatë është kufër që nxjerr robin nga feja. Ndërsa ky vëllai musliman nga Shqipëria i thoshte nuk është kufër. E në debat të sipër, ky hoxha i Maqedonisë i kërkon edhe mulaane. Mulaane do thotë, domethënë lutje për të rënë mallkimi i Allahut mbi atë që nuk ka hak. Subhanallah. Është e qartë si dielli mes ditës që lejohet muslimanët në rast domosdoshmërie të hap pa di gjyqësorën për gjykatat e vendit tonë. Se do të plotësojmë të drejtat, do të marrim drejtat tona, do të shmangim dëmet prej nesh. Si mund të quhet kufri një punë e tillë? Kjo tregon pa pjekuri. Një tjetër në Gjermani u thot vëllezërve musliman, marrja në shtetësisë është kufri më i nxjerr nga feja. Po marrë në shtetësisë është një lloj simbajtja në shtetësisë. Shtetet tona janë shtete qafire, shtete që nuk ka ligje islame. Dhe në qoftë se është marrje në shtetësisë kufër, se marrje në shtetësisë sipas tyre do thotë që ti përkasësh ti shtetin. Të bësh antar i shtetit. Ky shtet ka kushtetutë jo islame, ka ligje jo islame. Dhe si, domethënë në qoftë se ti përket këtij shteti, sipas tyre do thotë njësoj se ti përkasësh një fe tjetër. Po nuk është njësoj, se shteti është një organizatë politike, nërsa feja është një dogmë, është besim. Pejgamberi (s.a.w.) ka hyrë në strehën e qafirave, në mbrojtjen e tyre në Mekë, në mbrojtjen e Butalibit, Mut'im ibn Adijit, ka quar sahabët që të hyrë në mbrojtjen e një udhëhecit krishterë, dhe në këtë mënyrë ato bën pjesëtarë të ati shteti atje, edhe pse nuk ishit dokumenta dhe letra si në kohën tonë. Atë si mund quhet marrja dhe mbajtja në shtetësisë kufër? Ka njerëz pra që e bëjnë kufër këtë punë. E ka njerëz që nuk e bëjnë kufër këtë punë se kanë nevojë ta mbajnë edhe ta marrin shtetësinë. Mi po bëjnë punë tjera për cilat nuk kanë nevojë. Për shembull, hyrjen në polici dhe në ushtri
dhe punësimin në policë dhe në ushtri e quajnë kufri madh që nxjerr nga feja. Pse? Sepse kjo ushtri thonë dhe kjo polici mbron një shtet kafir. Një shtet që qeveris me ligje jo islame. Dhe mbron njerëz kafira. Kështu që kush bëhet antar i forcave të armatosura apo i policisë, ai do bën punë kufri që nxjerr nga feja. Përgjigja është se natyrisht, në qoftë se ata mbrojnë zullumqarët, si kush edhe vendet tona, kjo punë është haram. Mirë po, nuk mund quhet kufri i madh që nxjerr nga feja përveç nëse njeriu beson si të lejueshme diçka që bie ndesh me ligjet dhe rregullat e fesë islame, apo përqafon, apo pëlqen diçka që bie ndesh me ligjet e fesë islame. Se sahabët kanë bërë shkoqitjen lidhje me ligjet. Është transmetuar nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, ka thënë, në qoftë se njeriu merr një vendim apo bën një veprim që bie ndesh me ligjet e fesë islame, ky është kufër që por është kufër, por jo kufër që nxjerr njeriu nga feja. Ndërsa në qoftë se njeriu e beson të lejueshme këtë gjë, atëherë nxjerr nga feja. Vendimet në kundërshtim me ligjet e shëriatit dhe veprimet në kundërshtim me ligjet e shëriatit hynë në temën e gjunahave të mëdha. Kur njeriu bën një gjunah të madh, nuk del nga feja përveç nëse quhen ato të lejueshëm. Kështu është edhe puna vendimeve apo veprimeve të cilat bien ndesh me ligjet e shëriatit. Së dhe kryerja e gjunahit faktikisht është një veprim në kundërshtim me rregullën e fesë, me ligjin e shëriatit. Çdo gjunah kështu është. Në këtë kapitull përfshihen vendimet dhe veprimet, qoftë edhe të qeveritarëve që bien ndesh me ligjet e shariatit. Kjo është shkoqëri që ka bërë Abdullah ibn Abbas, është mufesir i Kur'anit dhe tabiinit e kështu me radhë. Kështu që ata të cilët nuk e pranojnë këtë shkoqëri që ka ardhur nga të parët e këtij ummeti, faktikisht kanë deviacion në rrugën e ehli sunetit. Po. Ja për shembull tjetër, pjesëmarrja në votime. Edhe pjesëmarrja në votime është quajtur kufri i madh që nxjerr nga feja. Po si mund të jetë kufri i madh kur sahabet, siç thuhet në Sunetin e Imam Muhamedit, kanë bërë lutje që të fitonte Nexhashiu kundra kundërshtarëve të tij. Është zhvilluar një luftë mes Nexhashiu dhe kundërshtarëve të tij. Sahabet kanë bërë lutje që të fitonte Nexhashiu. Lutja është ndihmë. Si mund të jetë kufër kjo punë? Ka mundësi që kjo punë të jetë kufër përveç nëse njeriu përqafon ose pëlqen diçka që bie ndesh me ligjet e shariatit. Për sa kohë që nuk e pëlqen apo nuk përqafon diçka të tillë, kjo punë s'mund të jetë kufër. Sepse është hadithi i Muhamedit alayhi salatu wassalam. Pra janë ide nga më të ndryshme, ide ekstreme, të cilat faktikisht janë pjellë e shejtanit të mallkuar dhe lindin nga një kohë në tjetrën, nga një vend në tjetrin dhe u ngatarrojnë njerëzve fenë e Zotit subhanahu wa taala. Dhe subhanallah. Si rrjedhoi këtyre ideve ekstreme pastaj, mundet që të vinë edhe njerëz të cilët bëjnë kafire muslimanët. Pra, kemi ekstrem në dy pikpamje. Ekstremi parë është që quhen punë të cilat nuk janë kufër, quhen kufër. Dhe ekstremi dytë është kur quhen kafira njerëzit, njerëz edhe pse kanë rënë në punë kufri, njerëz të ummetit ton, por pa verifikuar se janë plotësuar kushtet e tekfirit apo nuk janë plotësuar. Ajo që duhet të theksoj është se nuk duhet të nxitohemi në gjëra të tilla. Para se ta shpallim një njeri të ummetit ton si kafir, duhet të verifikojmë. Elus Allahu subhanahu wa ta'ala që t'i bëjtë të dobishme të që gjuam, alhamdulillahi rabbil alemin, Allahu shumë bëjtë të mirë.